Zonë si lloj alternative që në ditët e para kur u shpallën rezultatet, kom thonë që mund të jetë një alternativë dhe një lloj kryetari konsenzual 2 vjeçar, i cili nëse në qitë fazë nuk kanë me gjetë konsenzus për me gjetë një figurë që prej tash e merr subjektin, do të kishte dashur me gjetë ndoshta një kohë tranzitore, e cila për 2 vjet e ardhshme e runqit kohezion, përgatit zgjedhjet në bazë prej degëve në degëve dhe vjen pastaj edhe në këshill drejtues. Aty del edhe kryetari i ri sigurt. Që 2 vjet kanë kohë të mjaftueshme, por duhet me vonë dorëheqje të parevokueshme zoti. Akademia me dal me kryetar 2 vjeçara? Kjo unë po e quaj është një lloj kujdestari, dëgjoj. Subjekte politike të caktuara e kanë tregu këtë PDK-ja është rasti ma specifik që ti duhesh në demokrati. E thema herë ta kënaqem demokracinë thojza. Realisht jo vetëm në Kosovë. Se na i përcjellmi ka pak dikush më shumë, dikush më pak edhe zhvillimet në vendet perëndimore. Si Gjermani folsi përcjell shumë gjermanistë domos. Edhe atje ka kamuflime të tilla. Përgatitet terreni kush po vjen kryet subjektit kur humb subjekti politik. Kështu që nuk është veç në Kosovë që patjetër se që po jalon veç hajt ato si po thonë ta si po quajnë ta këshill drejtues apo si jo këshill drejtues. Këshilli i përgjithshëm. Po këshilli i përgjithshëm i LDK-s. Shumë punë kanë mu bo dhe i taj format. Ashtu mendu kërkush për LDK-n. Se me mendu për LDK, ne nuk jemi të po një figurë cila prej që e ban që të kthesën e madhe, asun asjo as kërkush. Na po flasëm për një Lutfi Aziz.